Atëherë, do të lidhemi në këtë moment me kolegun Ervin Leka, pasi ndihmës sekretari amerikan i shtetit Robinson ka zhvilluar apo është duke zhvilluar atje një takim me krerët e SPAK. Do të lidhemi në këtë moment për na sqaruar pak më tepër për këtë vizitë. Ervin. Ju përshëndes Fabiola, në fakt ndihmës sekretari amerikan i shtetit tot Robinson për sa i përket narkotikëve dhe trafiqeve pra ka zhvilluar këtë të martë edhe një takim me kreun e SPAK por edhe me prokuror të tjerë brenda prokurorisë së posaçme. Në fakt kemi mundur të mësojmë pra se tot Robinson u ka shprehur atyre pra prokurorëve të SPAK por edhe kreut të SPAK Altin Dumani të gjithë mbështetjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ndërsa në disa pamje të siguruar nga ABC News shihet se Robinson është bashkë me kreun e SPAK Altin Dumani, sigurisht edhe me agjentë byrosë kombëtare të hemtimit, por edhe me prokuror të tjerë në dyert e SPAK ku edhe kanë zhvilluar këtë takim për rreth një orë pra brenda prokurorisë së posaçme, ku është folur edhe për sfidat që ka SPAK në fakt për sa i përket hetimit të korrupsionit, por edhe grupeve kriminale që merren me trafiqet e lëndëve narkotike dhe sigurisht këto kanë qenë temat e diskutimit mes tot Robinson dhe krejot pra të SPAK të Altin Dumanin. Ndërko vizita e të Robinson në Shqipëri do të vijoj edhe ditën e nesme, pra me datë 20 dhe pikërish, pra vizita në SPAK e ti ka qënë në kuadrë të kësaj vizite zyrtare që po zhvillon në vendin tonë. Ndërko po ashtu mësohet se Robinson u ka shprehur, si që ashtu ka shprehur edhe Departamenti Shtetit apo Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiran, të gjithë mbështetjen për strukturën e posaçve të prokurorve këtu pas krave të mi pra në godinën e prokurorisë së posaçme. Mirë, Ervin, të falenderoj për këtë informacion që përsodhen këtë raportim të drejtë për drejtë nga SPAK-u sa i përket edhe kësaj vizite të zyrtarit amerikan.